Hetimet për vrasin e Klodian Rashës një vit më parë nuk janë mbyllur plotësisht. Dyshimet për manipulimin e vendngjarjes duke vendosur një pistolet, i pranon edhe ministri i Brendshëm Bledi Çuçi. Sigurisht që vazhdojnë hetime, edhe në polici, brenda policisë ka hetime të tilla dhe besoj se në momentin që do kemi një rezultat konkret në lidhje me këtë gjë, pa diskutim që do bëhet publike. Në një vjetorin e vrasjes së 25 vjeçarit i ati Qazim Rasha, kërkoi të gjenden autorët që hodhën armën për të inkriminuar djalin e tij dhe paralajmëroi vetë gjyqësi. Krahas dënimit me 10 vite burg të policisë të Shqiponjave në Valdo Hajdaraj për vrasje me dashje, prokurori i çështjes Ardian Brau, i shkarkuar pak javë më parë nga vettingu, po hetonte edhe për pistoletën që u gjet mbi 200 metra larg vendit të ngjarjes. Sipas burimeve për vendosjen e armës u dyshua në atë kohë disa policë të tjerë kolegë të Valdo Hajdarajt.